Bonu gati për sfiden e kapitenit. Se cili do keni përball një puzzle me 200 pjesë, të cilën duhet të plotësoni në mënyrë perfekte, duke u sfiduar në gara me kohën. Cili do prej jush që ja del të përfundoj atë i pari në tërësi, niset me vrap drejt dhomës të rëfimit. Kur atë të mitë këmë ditë? Që shkom për me hangën e kësë manëm, për kapiten të asë që... Ta shë të bëna kapiten, hajtë, të pjallë ju për në edhe. Kom e nëzhe dhe në edhe, se zhe njo, dola. Se na të dilli, dënëm, po ku pe i dje dilli? Qëki, a... Grafit njitë për më do këtë ashtë, ku gjësë për shumë? Veç në gjyra. Ka përshtjel optika. A dhe shqip? Qëshjel? Po jo, qaj që e përfundon?